Pas disa publikimeve në shtypin grek që referohen një artikullit të fundit për librat shkollore të gjeografisë së Shqipërisë në blogun në greqisht Fjala e Lire Gjirokastrës, dy deputetë të parlamentit grek kanë thirrur në interpelancë ministrin e arsimit Andreas Loverdos për të kërkuar menjëherë tek autoritetet shqiptare korrigjimin e këtyre tekseve shkollore. Në fillim deputeti Partisë së Djathtë Grekët e Pavarur, Terence Nikolaos Quick dhe më pas deputeti i Partisë Qeverisë Demokracia e Re Tanja Jakovidhu kanë denoncuar para parlamentit grek se në librat me të cilat nxënësit shqiptar mësojnë gjeografinë e vendit të tyre, ende ka referime irredentiste për trevat shqiptare brenda territorit grek, ndërsa paralelisht, nga librat grek të historisë është hequr në bazë të marrëveshjes dy palçe Historia reale për helenizmin vorioperiod nga lashtësia deri në ditët tona. Sipas deputetes Jakovidhu, Shqipëria dhe Greqia kanë rënë dakord për eliminimin e referencave irredentiste dhe për shkrimeve të cilat krijonin probleme në marrëdhënien midis dy vendeve fqinje. Madje Greqia ka bërë hapin e parë duke hequr nga tekstet e saj çdo lloj referimi nga minoriteti kombëtar grek i njohur realisht edhe në nivelin ndërkombëtar si Vorio Epir, i mbrojtur nga protokolli ndërkombëtar i Korfuzit që nuk është fuqizuar kurrë. Por, ka deklaruar ajo, Shqipëria dhe këtë vit, ndan tekste në të cilat mësohet se Konica, Kosturi, Folorina dhe Kraina në përgjithësi e Thesprotis, e quajtur Çamëria, janë treva shqiptare që tashmë përkasin Greqisë. Si një propagandë antigreke me anë të së cilës qeveria Rama synon pakicat e minoritetit grek në Shqipëri, i ka konsideruar tekstet në fjalë deputeti i grekëve të pavarur Terence Quick, i cili pasi ka kujtuar takimin e disa muajve më parë të ish ministrit grek të arsimit me homologen e tij shqiptare Lindita Nikolla, ku është rënë dakord për heqjen e këtyre referencave, ka deklaruar se asgjë nuk është bërë nga pala shqiptare. Disa ditë më parë, me një artikull të hollësishëm, blogu në greqisht e Logosar ka publikuar rreth 12 faqe nga tekstet e gjeografisë së klasës së 9 dhe 12 që mësohet në shkollat e Shqipërisë këtë vit. Konkretisht në faqen 4 të librit përkatës, sipas artikullit konsiderohen si treva shqiptare Çamëria, Konica, Kosturi, Folorina e tjerë, ndërsa bëhet fjalë edhe për trevat e tjera shqiptare në Serbi, Maltëzi dhe ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë. Në faqen 7 ka referim për konferencën e ambasadorëve në Londër në vitin 1913 që dhuroi treva shqiptare tek shtetet fqinje, duke vazhduar në faqen 8 me dhënien e Çamërisë, po këtë vit Greqisë. Referencat për trevat shqiptare dhe popullsinë e tyre vazhdojnë në faqet 10, 11, 29, 134, 135, 188, 190 si dhe në librin e gjeografisë së klasës së 12. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku.